Ish komandanti i Fortër Harbuler ka thënë se qeveria e Kosovës do të ishte mirë të dëgjonte këshillat e miqve sa i përket hapjes së urës së Ibrit në Mitrovicë, derisa kryeministri Albin Kurti ka ngulur këmbë në hapjen e urës me gjithë kundërshtimin e vendeve të Quintit. Të veprosh kundër këshillave të miqve të Kosovës dhe thotë të veprosh kundër interesave mbizotruese të qytetarëve. Prandaj qeveria e Kosovës do të ishte miqë të ndiqte këshillat e Quintit dhe NATO-s, tha Buler në një bisedë për Albanian Post. Megjithatë, ishte ushtaraku gjerman thotë se ura do të hapet një ditë dhe se është në interesin të gjithë njerëzve që ura të jetë e hapur në çdo aspekt, por është edhe në interesin të gjithë qytetarëve që të veprojnë në koordinim me miqtë e Kosovës, potencoi generali gjerman që shërbeu si komandant i parë i KFOR-it në Kosovë. Ndërsa si njohës dhe në detaj situatës në Balkan e veçanërisht në Kosova, e nënvizdoj se fatkesisht, ky balancim interesash, e gjithmonë është bërë në vitet e fundit. Ndërka që javën e kaluar ambasador i shteteve të bashkurat e Amerikës në Kosovë, Jeffrey Ovenier, njoftoj se qëndrimi i shteteve të Quintit, shëbave mbretërisë e bashkuar Gjermanisë, Francës, Italisë dhe i NATO-s është kundër hapjes së urës. Por krye qeveritari Kurti ka insistuar se ura duhet të hapet, duke theksuar se liria e lëvizjes nuk e rrezikon paqen dhe sigurinë. Ajo është në shërbim të gjithëve dhe nuk është kundër askujt. Liria e lëvizjes dhe sundimi i ligjit nuk e rrezikojnë paqen dhe sigurinë, përkundrazi, tha Kurti.